të vazhdim, shoqëria kulturë artistike Janus Ramadani nga Smira e Vitis, edhe kjo shoqëri ka mbi 20 vjet përvojë të këngës dhe vallës folklorike, e në këtë festival sjell këtë program, një këngë dhe një grup të lojrave popullore. Këngën Ninull do ta sjellë Rolinda Aziri, këngën Vin Vapora të këndojnë dueti Smiley, dhe një grup të valleve me motive nga treva e Karadakut, vallja e Deli Agushit, e Ibrahim Hoxhës dhe Preshevës, si dhe valle me rite të Pranverës. Janus Ramadani nga Smira e Vitis, si ndjekim bashkë. Kairai filo moi sun
Çalışma o.